Këto janë tre shenjat e horoskopit që e duan ushqimin edhe më shumë se seksin. Demi, është padyshim i pari në këtë listë. Demat e dashurojnë ushqimin e mirë dhe partneri tyre ideal është ai që i gatuan mirë. Nëse Demi nuk duhet të zgjedh mes një nate pasioni me partnerin dhe një ushqimi të shijshëm, të jeni të sigurt që nuk e kanë të vështirë të bëjnë zgjedhjen e tyre. Peshorja, edhe pse ata kanë një jetë të balancuar përsëri, disa gjëra i duan pak më shumë se të tjerat. Ushqimi për peshorët është kënaqësi më vete. Një takim ideal për peshorët përfshin gjithmonë ushqim të mirë. Mos e neglizhoni dëshirën e tyre për një vakt të shijshëm. Peshqit. Kur janë të mërzitur, peshqit e gjejnë ngushëllimin vetëm tek ushqimi. Është ilaçi më i mirë dhe zëvendësuesi i dashurisë në shumë raste. Seks apo ushqim? Në fakt, kjo është dilema më e madhe tyre, pasi e kanë të pamundur të zgjedhin.